Përshëndetje të nderuar miqtë e mi, ja ku po ritakohemi sërish në kanalin Monitor TV, këtë herë me mua Tirona Lilin, për të ardhur pranë jush me aurën e bukur. Do të ndalojmë tek Egli Tako. Egli Tako ditën e sotme ka ndarë në Instagramin e saj momente nga dita e mërkur. Ju e dini shumë bukur që emisioni ISD nuk është me transmetim të drejt për drejt. Do me thënë e diela e cila transmetohet në televizionin Top Channel, xhirohet të mërkurën dhe më pas do me thënë montohet e tëra dhe transmetohet ditën e diel. Egli Tako ditën e sotme me patjetër që do ta niste me backstage, do ta niste me prapaskena, se sa lodhje, sa kohë duhet dhe se sa mund të harxohet që Egli të vinë në formën më të bukur dhe emisioni ISD të mbërthej shqiptarët për ekrani për të arritur qëllimin e tyre, për të arritur klikimin, për të arritur shikueshmërinë dhe mbi të gjitha dashurinë e publikut. Egli Tako këtë puntat ka përzgjedhur pasi që vazhdoni akoma do të thënë të shikoni emisionin, do të thënë shikoni që është e veshur me ngjyrën të gjelbërt por shumë të mbyllur, do të thënë një ngjyrë e cila Eglin e ka nxjerrur shumë serioze, Eglin e ka nxjerrur shumë dinjitoze, do të thënë veshjen që e përdorën ndryshe nga disa nga personazhet e tjerë të cilët janë pjesë mediatike dhe për të marrur klikime, për të marrur lajka, për të marrur komente, janë në gjendje të bëjnë gjithçka. Egli Tako po lufton, Egli Tako po bën maksimumin që të jetë në profilin e saj, në profilin e një zonje, por krahasuar nga të gjitha fotografitë që Egli ka sjellur për të cilën dua ta përgëzoj, ka sjellur dhe ushqimin në fakt që po hahet në prapasken, atë punën e madhe, në atë vorbullin e madh që ndodhen në të dielën apo në ISD. Egli Tako ka shpërndar edhe një fotografi duke e vënë make-upin, do me thënë gjithmonë duke nxjerrur naturalitetin e saj. Dua pak të ndaloj te pjesa e naturalitetit, sepse shikojmë që tek artistet shqiptare, tek personazhet publik shqiptar, do me thënë në shumë problem kjo pjesa e naturalitetit apo pjesa e vërtetësisë. Do me thënë e kanë shumë problem që të dalin në publik, po nuk e bën një botox, po nuk bën një filer. Egli Tako me patjetër që ka bërë filera dhe botoxa, por nuk është e tepruar, do me thënë nuk e ka fare problem për të publikuar fytyrën e saj ashtu siç e ka, ndoshta me puçra, ndoshta me bengje, do me thënë nuk e ka fare asnjë problem të tillë dhe kjo është e gjitha ajo që Egli Tako do me thënë po sjell tek publiku shqiptar, por prapaskenat dhe naturaliteti dhe kjo fotografi ka bërë që publikun të analizojnë pak se çfarë thon sytë e Eglit, çfarë thot fytyra e Eglit, çfarë figure tregon Egli e gjëra të tilla. Të tilla. Tash unë kam bërë një analizë pak të detajuar, të analizojmë pak sepse është e bukur në fakt kur bëjmë analiza. Në një foto që tërheq vëmendjen me energjinë e saj të gjallë dhe atmosferën e ngrohtë, shfaqet një vajzë që rezaton vetbesimin e karizmin natyral. Me flokët e mbledhur në kokë ros e të zeza, ajo duket në fazën e përgatitjeve për dalje publike apo një seancë të rëndësishme grimi, që realisht Egli ka këtë seancën e rëndësishme të grimit për të dalë sa më bukur tek emisioni ISD. Një moment që rrallë shihet nga publiku, por që përfaqëson pjesën më reale njerëzore të procesit të bukurisë. Fytyra e saj është realizuar me një grim të guximshëm dhe të kuruar deri në detajin më të vogël. Konturat janë të theksuara me mjeshtëri, duke i dhënë formë dhe volum pamjes së saj, ndërsa faqet me ngjyrë roz të ndezur sjellin një kontrast të ngrohtë që e bën shprehjen e saj akoma edhe më të gjallë. Vetullat e trasha e të stilizuara me kujdes krijojnë një ekuilibër perfekt me sytë e theksuar dhe qerpikët e gjatë që i japin fytyrës një intensitet të veçantë vizual. Buzëqeshja e saj është elementi që mbizotron në fotografi në fjalë. Do me thënë, Egli fatmirësisht është një vajzë që ka një buzëqeshje të veçantë, që ka një buzëqeshje shpirtërore të bukur, do me thënë, natyrën e saj e tregon qartë azi buzëqeshja. Ne e kemi thënë, ju e dini që në shumicën e rasteve, në shumicën e ngjarjeve, në shumicën e gjërave, buzëqeshja është interpretim i karakterit, buzëqeshja është interpretim i njeriut, buzëqeshja është interpretim i shpirtit dhe pikërisht Egli Tako këtë gjë e ka.
Në sfond shfaqet një ambient i zakonshëm, ndoshta një dhomë grimi apo backstage, ku dritat e bardha ndryqojnë hapësirën dhe krijojnë një kontrast me tonet e ngrohta të fytyrës. Kjo ndërthurje midis realitetit të thjeshtë dhe estetikës së kuruar e bën fotografinë akoma dhe më interesante, pasi tregon se bukuria nuk ndodhet vetëm në perfeksion, por edhe në procesin e përpjekjes për ta arritur atë. Kjo fotografi është një shembull se si momentet më të zakonshme mund të kthehen në pamje të paharrueshme. Çdo detaj, nga bizhut dhe çpresin të japin formën përfundimtare të flokëve, deri tek ngjyra e guximshme e faqeve. Tregon një histori të vogël për artin e transformimit, për përkushtimin dhe vetë vlerësimin që shoqëron çdo njeri që përgatitet për të dalë përpara botës. Në një kohë kur filtrat dhe përsosja digjitale janë bërë pjesë e pandashme e imazhit publik, kjo foto sjell një frymë autenticiteti dhe realiteti të ndjeshëm. Është një kujtesë se pas çdo paraqitje të bukur që shohim në ekran apo në rrjetet sociale, qëndron një proces i gjatë, një pikpyetje dhe mbi të gjitha një njeri që guxon të buzëqesh edhe para se rezultati të jetë gati. Do me thënë, në ditën e sotme, Egli Tako është më e lumtur se kur, është më e bukur se kur dhe në fakt duket më famoze. Ju e patë se sa e ëmbël Egli. Egli është një njeri që ka vërtetësinë, nuk është tipi që do me thënë unë e shoh që e shfrytëzon emisionin e saj për të rritur klikime, për të bërë budallaliqe apo për të treguar një natyrën të saj të rrejshme që fatkeqësisht shumë personazhe publike përdorin vetëm e vetëm për të qenë në qendër të vëmendjes. Do me thënë, Egli Tako ka përzgjedhur këtë që unë kam thënë gjithmonë, që qendra e vëmendjes apo të qenurit në qendër të vëmendjes fitohet edhe duke bërë vepra të bukura, edhe duke folur bukur, edhe duke qenë e vërtet. Po të ndjekim në detaj emisionin Yesterday, do me thënë dhe puntata e tretë sot pati një sukses të jashtëzakonshëm. Ne e shohim një vajzë e cila në përditshmërinë e saj, në natyrën e saj, në shpirtin e saj të mrekullueshëm dhe fisnik tregon një gocë e cila është e vërtet, tregon një gocë e cila është natyrale dhe tregon një gocë e cila është pa filtra dhe jep energjitë e mrekullueshme dhe shumë të bukura. Ne do takohemi sërish së bashku, ne Eglit ju uroj shumë suksese, ju uroj shumë pozitivitet dhe shpresoj që gjithmonë të na sjellën kështu backstage, sepse prapa skenat janë të mrekullueshme për të parë publiku dhe na japin vërtet një energji të fantastike pozitive.